Gjethet e dafinës nuk mund t'i përdorni vetëm në kuzhinë. Shumë njerëz nuk e kanë idenë se gjethet e dafinës mund të ndihmojnë në ruajtjen e ngjyrës së rrobave. Mund t'i vendosni direkt në lavatriçe, por do të kenë një efekt më të mirë nëse i vendosni në një legen me ujë. Në varësi të sasisë së rrobave, merrni disa gjethe dafine, vendosini në ujë dhe zjejini. Kur uji të ftohet pak, pas 20-30 minutash, lagni rrobat në të dhe lërini të qëndrojë për disa orë. Mund t'i përzieni her pas here me dorë për të arritur një efekt më të mirë. Më pas, shtrydhini mirë rrobat dhe lajini si zakonisht në lavatriçe ose me dorë. Ky truk funksionon më së miri me veshjet e bardha.